Fennoli, album Marci Barabait. Alala, urisi, lokatil, alala, stroni uden med hither, eme stoktur fanda, gumushit o zinjir o kamjik batarma, lehni laro kaba, hosana baraba, traditor, tinanzive, nalepa de, tinachture, nachkule, nachtuke chtofe, varfuri, postursi, robri, tinade, derbe der, uiko der, hosana baraba, ostrnipiko ainit, tebdil sibari, tina shtyp e na shtryth e ti gjakun na pi, tina there e na grin e për qef na bën fli, o kokuth o lubi, hosana baraba. Në podrum në përlom, e ku fam o malkofsh, në skëterën katran o tiran u harbofsh, me tamtam e alarm e me nëm u shurdofsh, në zëndan mbretërofsh, hosana baraba. O i gjkryer, i zhyer, i vyer për hu, turp e ndot kundër mbonjës të krusen bigju, dalka ukët kopukët e turmat patru, zemër krund e gërdhu, hosana baraba. Alala, o rezilo, katil, alala, shtroni udhën me hithre me shtok tur fanda, gumë zhit o zinqir o kam qik batarma, lehni laro kaba, hosana baraba.